përfitim për të mirën publike, ne kemi bërë gjën e duhur dhe kemi bërë një gjë që realisht është e kota ta diskutojmë që është një çmim jashtëzakonisht i arsyeshëm për një bashkisë si Tirana, duke pas parasysh dhe Durrësin, Shijakun dhe shpresoj Krujën, Kamzën. Kamza sot ka i problem dramatik. Dhe si do ndodhi, si do bëhet, do të çdo bashki do hapi landfillde, po mbas 10 vjetësh, po mbas 15 vjetësh do mbyllet landfilli, do hapet tjetri kështu me radhë. Fjale, besoj ti përmbledhin pak pyetjet dhe përgjigjet. Pyetja ishte e shkurtër. Unë nuk besoj që zoti Bushati ju pyeti për këtë gjë, po ti fokusojmë pak përgjigjet. Faleminderit, zoti Bushati. Dhe me thënë, zoti Rama, u desh që me ardhë kompania pseudo-holandeze me shqiptarë që me ju heq skepticizmin të ujë, dhe që ato gjetën diçka që ju ishit aftë për me gjetë, për diçka që prekte financat dhe shëndetin e qytetarve, jo vetëm të Tiranës. Po, kalojmë tek pyetja dytë, sepse ka lidhje edhe me këtë të parën, për punën e gjetjes, së një ekspertize të mirë fillt, jo pseudo-ekspertize. Dhe që parë, po ju referohem, ju thatë, këtu flen lepri, dhe faktikisht kjo është momenti parë kur lepri sa po zgjohet, nuk është bërë akoma çakall që do të kafshojnë bilancet shqiptare, dhe buxhetit shqiptar. Ju doni me zgjidh një problem në Elbasan, që është i njëjti pastaj edhe me Fierin. Keni një buxhet të caktuar, zoti Rama, pse nuk e hidhni në prokurim? Dhe pastaj mund vishin kompani nga Ruanda, nga Zimbabwe, nga Europa, të cilat në përmjet një procesi konkurus, jo si që dha, pa konkurim me koncesion, mund të kishin ullë dhe mund të kishin ardhë me një qmim, nuk e di unë, sa, shumë më pak në base. Pse nuk u bë këtë gjë?